أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجد مشيش من مشروسي فلندرين التي تكون لتم الله تفوي شبلوت فأجر بكيم الله تشوفش بتدربور النتي محمد عليه الصلاة والسلام بفاميليا التي تفاصل لتندروار بشوكة التي بسنيك لم تجيط عطاك انديك ان لبصن روغ نتي ديري نتي تنجيكيم لازم تداشر لين الله سبحانه وتعالى لتندالي من صدق tek disa shenja në të cilat dallojmë robin kur ka ndërruar jetë, në të cilat dallojmë robin kur ka ndërruar jetë. Për këtyre shenjave, sikurse transmetohet në hadithin e saktë nga profeti sallallahu alaihi wasallam, ku thot inna ruha idha qubila tabi'ahu al-basar, shpirti kur del e ndjek atë shikimin. Prandaj, për atë që ka qenë prezent në rast të vdekit, do ta shohi sikur robi e ka shikimin në drejtim të caktuar, qoftë majtas, djathtas, pra e ka shikimin e preti, ka sytë hapur. Dhe nuk lëvizin, kupton atë që pa, ngel, domethënë shikimi i fiksuar. Kjo ka qenë ai shikon dhe ndjek shpirtin kur del. Kjo hadith transmetohet të Buhari nga Ummu Seleme, nga Ummu Seleme. Gjithashtu, prej shenjave, jam edhe animi i pjesës hundës. Kjo e parë, pjesa e parë e mishit, mund të anoj, ndoshta të këtisa mund shihet, mund dalohet qartë, të këtisa tjere mund pak, por se anon, ose djathas ose majtas. Pjesa e hundës, kjo është pjesa e hundës, anon ose majtas ose djathtas. Edhe kjo nuk ka lidhje me shenjat e vdekjes mirë, vdekjes keqe, që majtëm në dëmsime. Nuk ka të bojë me këtë, do më thonë, mos kujtoj njoni se shkoj djathtas edhe anoj djathtas edhe që ka shenje mirë, anoj majtas që ka shenje keqe. Jo. Gjithashtu është prej sikletit është lëvizin edhe këmbën, dhe më thonë këmbën, si kur se thotë Allahu Subhanahu wa Ta'ala në librin e ti familar, në surën Qiyama, o të tëfët i saku bis saku, dhe thonë lëvizën kërshetun këmbët kërciri me kërciri. Në është nuk është të thonë që dhehet mama mi këmbë, por se mund tjetë edhe animi i këmbës, si që ka që anëj nga mrena ose nga jashtë, anëj nga një anë. Gjithashtu prej shenjave edhe duhet në paske herë edhe kujdese e mërë tjetër në qafë, pra duhet robit sigurohet, nuk është të thonë se shef i shenje në kukuku vdhiqenë në botë alanën, në vdek tjetër në zonë. Por se do më thonë me u sigurohet, këto e në disa nga shenje në kukuku edhe tjera. Në qovë se është të mundshme me qenë edhe nga infermier, nga mjek, nga një që merë vesh, më thonë në përshpia, në prezent, do thonë që më usiguru robi, më usiguru. Preshe një vesh edhe kur në leo zemra, do thonë nuk kam orrahi zemre, më thonë kushon qdo gjë, edhe dalohë. Gjithashtu, preshe një vesh edhe lirimi i muskujve të noflës, nofla poshme edhe varet. Thonë, kur lirohën muskujt, sepse robi e komandon vetë, vetën e ti, dhe më thonë.
Imagjino do të thonë, kur ti nuk e kur e liron veten, çfarë bën biro, si gjendja e fikmit, që lirohet trupi dhe s'ka më. E kujtimër dhe bij direkt shenet. E të lirohet në muskujt, të më thonë ka që doli shpirti, u lirohet nga çdo gjë që e manë të trupi në formë, edhe rinë goja hapet, të më thonë, binë nofa. Edhe, të më thonë, ngellë goja hapet. Gjithashtu e lirohet trupi komplet, të më thonë, putet, bohë trupi, të më thonë, e kapë dorën, të më thonë, edhe me dash me improvizur, ke improvizur do të, sepse robi instinktivisht i lëviz vetë gjymëtyrët, dhe më thonë i komandon gjymëtyrët e veta. Por se, i qonë se është në gjendje kohë, ose në gjendje fini, e kap dorën edhe bi, sikur me kap i diçkan edhe me qunto. Kap i qonë, kap i gjonë, qërë do të kap, është ta që është gjendje njërë. Më thonë, putët rupi, komplet. Sepse doni dhe në shpirti, i cili i ka pas dhën ati gjallëri. Gjithashtu vlezër prej shenjave është edhe eftohje e trupit. Thonë, gjitha jo energji që e ka pas marrë prej shpirtit, dhe shpirti dhe në gjithë energjia vites, edhe në një regjistrim që e ka bërë dhe reze, gjatë momenteve të daljes të shpirtit, u jebë dhe unë duke da shpirtin nga kombët edhe duke uftohë, trupit. Edhe mund të kesh edhe njerës që thonë, po vëllu më uftohë në komën, sikur se kam të reguar i herë një rast që kanë qenë prezent, një rast vdekje, ma ka të reguar vetë personi që ka qenë. Kjo kam ndodhë në Siri. Dhe shkun me vizitu njonin në spital, dhe si me qenë në këtë pozicion, edhe personat që kishen kërën për vizit, kërëhat janë, edhe duke folë me ta, duke komuniku, kur thamë, e këtheu fytyrën në krahën e majtë në, dhe më thonë, me një të këthymet befasishme. Ndrojë pamjën e fytyrës. E filloj të këtë, po, erdhën me mamë shpirtin. O, muftohë, si një mënë këmët. Deri së nësë, deri sa dha shpirtin. Pra fillon edhe ftohë trupi. Gjithashtu mas kësaj, mas ftohënjes, do të që fillon e ngrinë trupi. Ngri, borëci, si copë api, edhe i vështirë me levizje, i vështirë në kalanisën. Do të vim vijim se qëfar duhet të bëjmë neve në të momente. Pra ftohja e trupit, sidomos kur kalon kohë e gjatë. Pra ndaj nuk është njëra me mënur da, të damën e vdekmi. Por se, direkt në umorë me përgatitin e vdekmi. Jo me rritë edhe sikur se nëllë shpesh herë, sidomos në familje tonën, lidhena, ta bëjmë me këtë thirin, këtë njoftojmë, që do bëjmë, ku do shkëmë, ku do hamdrejnë, këtë kush punerajnë, të një, mos më mërni me këtë vape, gëtitit, dhekni një herë, pasë nej, që se ka kalabalik, po, disa mërni me dhekni, disa mërni me përgatitin e njoftimeve, të tak, gjore dhe tjera, po jo me elon me nëshkallu të dhekin edhe me elonu, sepse nuk është e mirë. Prejshenjave gjithashtu është ndryshimi i aromës së trupit. Robi, kur ndron jetë, ka një erë tjetër, erë ardhekër, ose mund këtë qerje tjetër, si kur se thot Abasi radiallahu anhu, gjaja profetit sallallahu alaihi wasallam, kur ju afru vdekje profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe u fut gjaja dhe Abasi, kur doli, qëfar ta? Dhe hadithi është i sakto. Wallahi thot, unë i di fytyra e bijve të Abdul Muttalibit kër u vjen vdekja. U adjohë qere, pra ka robi qere. Edhe transmetohë, thuhat edhe me një histori që kishtë përmen një person që u merte me të lamën e gjenozëve, i thot shoku që një era vdekme, kishin qenë për vizit kënjoni, një era të vdekjes thot. Hamër që atë dhote, i e për shumë, nuk e aprovan shumë, mirë po mas dy ditësh me vërtej që ndroj i e, mund gjesh për personave që mund të një, ose dhe dhe një riu ke për tyre që e një, pa ka shumë do më thonë që i ashtë afru vdekja, kjo është kur ta hapë zotin, jo më thonë robin që në rritë në jam, ase dhe morë veshë edhe unë, se kur do një vdekja, por se gje për njerëzë të cilë ka shumë për tyre një rast, sikur se nga më ka pas tërgu dhe bava gjithë atmet, që
Njonim shok, një ditë morë edhe dytë ditë, morë edhe gjizdisi, i qërë kishtë e farëfisin, u halë ashtis me njerëzit, bërë në vizit, shkojnë shpiti, u la është la edhe, pas dytë ditë është drojirë. Pra kjo të regonë se ka një diçka se rovi kur bërë një vizit kastile, që të shofi gjithë njerëzit, sikur do me i pa për herë funit, sikur do me i pa për herë funit, kjo nuk është e përgjishme, no? Te këtu. Pra ka raste që me vërtet rovi e një diçka të tjilë. Qëfar duhet me bo në këto momente? Në qovë se t'i kushi i shikon, ose është prezent në një gjenaze, nuk duhet me fillu me rritë, me bërtit, me ullërit, është të dhegja është adhimshme, me po nuk dhëtë me arru të vdekin. Se bërtit sa dush, ullërit sa dush nuk e përtari një gjatë. Por se, ta është ti, me thonë, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ne ju dërzu Allahu subhanahu wa ta'ala, ne ju dërzu caktimit Allahu subhanahu wa ta'ala, inna mas sabru inda sadmatil ula. Sabri, durimi ose shpërblimi i madh i durimit në kohë musibeti, në kohë sprove, është kur ti duron në ballafaqimin e parë me sprovën. Pra sa e morë, sa po e morë e vështirë, një lajmë të hidhur, që ty të kanë ndru jetë një i afër, atëherë qëfarë, me thonë, themi të Allahut dhe të ka Allahut dhe këthemi. Jo, o gjyqa, o nënë, o një mu baba, o një mu nënë, o më le muë, o më qove, dhe të lafë që, i një gjoni shpeshke njerëzit, dhe më e keqa është, kur vjena njoni, e ne nëzitën ato tjerët me qanë, u lëritën me bërdit. Sidomos kjo duke qartë ke gratë. Vjena njona, ku të kalonë, si të kalonë vete, në dhe tash me lafe, u bubuje. Lene me qene i goce rese, u bononi. Ashti. Edhe bura zotë me qene që i vigjile, edhe me i këshëmu gratë. Se vëllahi vetëm se si kletë kemi dhonë deti. E bërtitmja, e gjamja me Zot, vetëm se siklet jep vdekin. Robi qasa, nuk jena gurë në drumë. Lohë të dalin, i ka dalin dashmiton, sallallahu aleyhi ve sellem, sa që u hapitën sanatët. Pa dhe profetit sallallahu aleyhi ve sellem ishte njeri, përse? Pranojt saktimin Allah subhanahu wa ta'ala. Fëmijët e vetë gjithë i ka varos me dur dhe vetë, sallallahu aleyhi ve sellem. Vetëm Fatimja, ka ndru jetë, bas profetit sallallahu alaihi wa sallam. Pra robi i dërzot Allah subhanahu wa ta'ala, falendron Allah subhanahu wa ta'ala për çdo gjë, e mire ke që qovë, falendron Allah i dërzot ati dhe fillon të ashtit me i bo shërbimin dhe dekrim, se ka nevoj për këto momente. Tham që i rrinë shikimi hapët, me i mjullë sytë, sepse në ndohet. Mdhe, që ka menot me robin? Mdhe, që ka menot? Kam për të hau në krymët. Pra, mund t'i afrohen insektet e gjonët. Dhe, duke qenë se është i but, mund t'i afrohen më shpejt, a i mjëllën sytë, më së provohen. Se në është ta, mund t'jetë në i pamje, ju të përqyshme. Pra, mos me elonë në gjendje, me respektu, i mjëllën sytë. Direkt, ndroj jetë, i byllën sytë. Pas taj, i byllët goja. I byllët goja, se ndo është taj gjatë larjes, mund të futet ujë në gojë, o diqka, mund të hynë insekte, sidomos vene vene ku mund tjenë të shumë ta insekte të gjonët, mund të hynë gojë, së provohet robi kokë. Pas taj, i vjetur provit, me pa atë edhe, ajde ku të gjemi person me elame e shkë, mjëllët goja, direkt, sa ndroj, jetë. Gjithashtu, i lëvizën kyqen, i lëvizën kyqen, po sa ka ndru jetë robi, ka mundësi robi me i lëviz kyqen, pra mos të ngurësohen kyqen, sepse të venë në siklet gjatë larjes, të venë në siklet gjatë larjes, pra lëvizën kyqen, komplet, pra, lëvizën, kyqet e durve, komën,
në mënyrë që tjetë sa më i kalanishëm gjatë larjes. Në mënyrë që tjetë sa më i kalanishëm gjatë larjes. Komplet, vazhdojme, një parkohet, dhe më thonë që mos në ngrinë. Gjithashtu vlezën, në qoftë të se kam e uvonu e lamja, në i vendos i peshtëron, a fërës i kile, diçka ke barku, që mos të fryhet barku. Ose, përse, posa ka ndru jetë, para se me i hesh edhe robat do shta, me i shtyp barkun lehtë. Me i shtyp barkun lehtë, në mënyrë që gjërat që ka mrena të dalin. Gjdo gjë, sepse lirohen. Lirohet trupi edhe fillojnë avash-avash për çdo lëvizje del diçka, për çdo lëvizje del diçka. Dhe në qofë se qëllon që është la gjenozja, i vi me ovo që vini bis, mund dali dhe erë, si do mos në verë. A këtë? Dhe vijen cikleta dhe njerëzit. Vijen cikleta dhe njerëzit. Edhe kjo është sprovë vete. Se nuk është puna me kalur rallën me gjenozën. Hajde se përshkeme në të afusim dhe. Me e borë respektin të mund. Jo me e borë, se sa më shumë të borë është aqë më keqesh. Sepse në qenë të trupin. Jemi koshenë me këtë. Fillon në shumë era trupin. Do me e falë në mozin, nuk e falë në rrhatë. Do thush hajde sa me kalu rrallën edhe me e borë shumë mënyrë figurative. Jo, mes. Mos me e sprovu dhe të dekë. Pra ne e shklarja shklarja. Pra, i bëhet masazh barkut, edhe ngrehet në gjysë trupi, duke ja shtypur barkun lehtë, pa e lëndu, në mënyrë që të dalë gjirë jashtëqitja. Pastaj, është duhet liru nga robat. Duhet liru nga robat, se robat japin nxehtësi. Do sa më shumë freski, në mënyrë që mos dekompozohet shpejt, mos dalë era. Duke qenë se i vdekmi mund të ndryshoj shpejt, atëherë është e këshillueshme, është e mira, është e sunetit, që sa më shpejt me e la, sa më shpejt me e la. Mirë po çfarë ndodhë, në të përgjithshme, a kupton? Fillon mërdon, ha, këtë jemi në një me e la, me e shra, këtë morën telefon, fillon hoqë, fillon kushtë nga gratë, dhe jo, lezë. Dhe pra ne më shumë e kemi majtë edhe këtë mësim, që me mësu, gjithëse kushim shpitët. Ajo robë jëtë, o baba jëtë, o vlaj jëtë, o quni jëtë, në një afrëm, është nëna, është motra, është goca, o robë jëtë. Nuk është më i dashë robë jëtë këtë tjetëri. E në mos t'i di keshë në njënit, në qovëse, aj që vje me la gjenozën, mund t'i përdojtë 50.000 lek, 100.000 lek. Mos t'i di keshë, se ka në ajo siklet. Ti ke si këtë me, me la robin të të. Ere, po mërë tjetë si të mundor me ta la robin të të. Edhe kjo është vete. Se ka bëllë rast, është mund tjetë raste që zotë shushyrë, janë vështira, mund tjetë ka gosë, mund tjetë vrao, mund tjetë dit, mund tjetë dhe të kompuzur në pak. Ka si këtë edhe ajo tjetëra. Pra robin me qenë praktikë në familjen e vetë, në shpinë e vetë. Me qenë i gaqë për qdo gjohë. Jemi gjallë, jemi akoma mbi tokë, pra të ishohim gjitha këtë gjona. A sa më shpejt, me morë me gatit, mos prit tjetër. Po me mësu, nuk ka gjotë vështirë. Wallahi, Allahu është dëshmitar, nuk ka pason baba gjithë rahmet dhe disa nga nahje jone njohin. Hafuz Nehila nuk ka pas la gjenozë, thonë. Një nga Selida ka pas studiu Stambot, nuk ka pas la, ka pas vështirë me la gjenozë. Edhe i kam pasonë edhe babës, vëllahi e nuk, s'ma mërë meje se kam përtla në herë gjenoze. S'ma mërë meje se kam përtla në herë gjenoze. E vështirë, e si kleqme. Mirë po, i herë të pajtë gjenoze du, i herë të pajtë gjenoze atje, filloj duke u pojtë i qka më ashtu. Edhe, raj rrasë që u deshë pa tjetër me shkullë dikush me la gjenoze, shkove nga më bashkë të dhajnë, po i herë tjetër, po mnodhin edhe vetë në shpiku në drojet baba, robin duhet me qenë praktik, duhet me mësu, s'ka si gjohë. Pra vlezën, sa më shpejt me gatit të dhejnë.
Tam, i lirojmë kryqet, ndërkohë që është duke u bo veni dikush, shkoj edhe të bëj gati venin ku më ula, gjenazja, bëj gati venin, me uj që anon nga uj ti, i dhej, jo uj të dhej me djek, se i dhej ti lëndohet, ma gjo që lëndohet i gjalli, gjo se ty dhej dora, kur lash më uj të dhej, ose lajnët dhej me uj të dhej, me djek, jo, uj me satare, ashtu si që përdojnë për vetën tate. Po tanoj nga, tanoj pak uj ti, dhe më thonë gazeta, sepse i heq ato pizniqet më shumë. Edhe nuk ka problem që ose me pak uj më të freskë, të fund fare që të freskohet trupi. Pra, i lëvizet barbu në mënyrë që t'jesh i sigur që nuk ka moja shqiti, për ashtu dhe merë qohet me ula. Bohet gati me ula. Dhe këtu futet edhe përgatitja. Dhe zë dashur, edhe kjo ja vlen edhe për atë që është para se me dhek, edhe për robi pasi ka dhek. Duhet me njoftun që ose robi ka nëj borç, ka nëj halalik për të morë, i ka mbyn e njonit në qafë, ka nëj gjo për të sjaru, ta sjaroj. Ikën baba, noshta ka pronë asane e kënej, i le kalamajt rrugëve. Si njoftohane, i këzoj tjetër. Njoftoj, ku i ke? I ke nga njonit në i hak, tërgoja, i kam hyn hak filonit, shkoni përpojnë e halonimun. Kam këtë, i kam borë filonit, kam këtë. Me në qartësu gjonat. Komplet, gjovë se ka diçka për sjarutja, sjarojt. Dhe nga gjërat e para, mas i përgatitet gjenazja, është me i la ati borgjit. është me i la borgjit. Mos me javënu borgjit. Sepse, nuk e kalon urën e siratin që ose, ta ne i borgj pala. Sikur se thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam. Që ose i ka hymë hak në njonin, me shku, e me i kërku halalikun, ose me jaqu atej të drejt që ka, me jaqu vetë. Sepse i dhejkëmi ka për të lëndu. Pra me pas kujdes me këtë gjërë. Gjithashtu nuk është e mira vlezën mas i ka ndruhje personi me e përmen për keqë. Ose partën aty në sytë familjes. Ti mund keqë që a mund keqë me te. Po jo me falë aty, hapër se buri keqë e te. Në ato momente, sështë e nevojshme. Me folë keqë për te. Sepse i lëndon tjetër, edhe në prezencë, mos me folë. Sepse i lëndon tjetër. Gjdo kush të mi folë keqë për një të vetit, do t'i vi ati keqë. Sigur se tam me i heqë robat dhe mundësish pa auretin dhe me mbulu. Me mbulu gjenazën, me vendosë një vetë më të lartë, do me thonë bito, në mënyrë që me rujtë edhe nga insektet e gjërat. Pra, kjo është ajo e përgjithshmja, qëfar bëhet në këto momente të para, gjithashtu mos me arrejt, që në bëhë sa më shumë lutje gjatë gjithë kësaj kohë. Në vend që me e qa me fjallë, më mirë me i bëhë dua e lutje, se aj për atë të gjëra ka nevojë. Me lejnë Allahut, në është të ndalejnë gjumën tjetër, më gjënë tek mënyra se si lahet dhe përgatitet gjenazën. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që mos në gjejnë edhe dhekja vetëm se duke qenë muslimat. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të në forcojnë edhe në këto momente. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që në i fali në edhe gjunahet, të mdhaja qofshin ose të voglën. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që t'i krej grada tona në gjennet. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që t'i ndihmoj muslimanët. Kudo ku janë, në lërgoj neve gjdo të keqe dhe gjdo shëf dhe gjdo fitne. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.